Tribunali i Republikës së Kosovës dënon dhunën në familje me gjoba po burgim deri në 3 vjet, ndërsa krimin e përdhunimit me 2 deri në 20 vjet heqje lirie e madje edhe me burgim të përjetshëm në rrethana të caktuara. Por organizatat e shoqërisë civile thonë se kryesit e veprave të tilla penale që në shumicën e rasteve kryhen ndaj grave në Kosovë nuk po përballen me dënimin meritor. Arita Rezniqi, hulumtuese në Institutin e Kosovës për Drejtësi, tha në një bisedë me Zërin e Amerikës se rastet e dhunës ndaj grave përballen me shpërfillje nga institucionet e drejtësisë. Praktik e shohim që problematika nuk është e ligjet, dhe më thonë problematika është kjo politika ndëshkimore që po aplikohet në këto raste, e që në aspekt të përgjithshëm arrim të vrem që dhe më thonë qëllimi dënimit nuk po arrihet me dënimet që po shqiptohen. Ne po e shohim për çdo ditë rastet e dhunës në familje po shënojnë ngritje. Adelina Berisha nga Rrjeti i Grave të Kosovës thot se përgjatë vëzhgimit të institucioneve të drejtësisë janë gjetur shkelje pothuajse në të gjitha rastet e dhunës ndaj gruas dhe në tërë zinxhirin e autoriteteve përgjegjëse. Mirë po, kur nuk po kanë, si them, një mbikëqyrje edhe prej organizatave të grave, po edhe prej organizatave tjera që bëjnë monitorim të institucioneve drejtësisë dhe nuk po ka presion, po duket se gjyqtarët, prokurorët punën e vet nuk po e bëjnë siç duhet dhe këto jetra nuk po trajtohen me seriozitet, ndërsa ushtruesit e dhunës po janë të lirë dhe po ju krijohen mundësi që ata këto vepra ti bëjnë edhe ndaj ndonjë personi tjetër. Luljeta Demolli nga Qendra e Kosovës për Studime Gjinore thotë se mungesa e dënimeve të duhura si dhe mungesa e programeve rehabilituese integruese për autorët e dhunës qon në rritjen e saj në shoqëri. Nuk e kemi një institut korrektues, nuk e kemi një institut që pranon se shumica e dhunuesve në familje janë të përshtatur në norma patriarkale, nuk e din se qajo është dënim vepër penale dhe kanë edhe mungesë të informacionit edhe ndoshta ndonjëri për shembull prej tyre do të mund të riintegrohet në shoqëri, do të mund të gjente mbështetje prapë në familjen e tij, por njëherë do duhej dënimi meritor, më pastaj do duhej të ishin programe të caktuara nga shteti ku punohet me ta. Policia e Kosovës në një përgjigje për Zërin e Amerikës tha se nga muaji janare deri në muajin shtator të këtij viti, 1437 gra kanë qenë viktima të dhunës në familje. Të duhet të vijej në prioritet të shtetit eliminimi i dhunës edhe një bashkëveprimi të gjitha institucioneve të drejtësisë, po dhe institucioneve tjera të edukimit, të gjitha institucionet do duhet të ishin bashkë dhe të bashkoheshin që të punojnë në eliminim, sepse është alarmante, edhe do duhet parlamentit të thret një rezolut, të thirët një seancë, të shihet se ku po qalojmë. Zonja Berisha thot se duhet të ndëshkohen pjesëtarët e sistemit të drejtësisë që vërtetohet se kanë lënë pas dore rastet e dhunës ndaj grave. Është me rëndësi që KGK-ja, KPK-ja ta bëjnë punën e vetë dhe të jenë më rigoroz tek gjyqtarët dhe prokurorët të cilët nuk e zbatojnë kornizën ligjore dhe nuk i trajtojnë rastet ashtu siç duhet dhe në këto raste kur jetrat e njerëzve kanë qenë pyetje dhe jetrat e njerëzve janë humbë për shkak të dështimit të punës së prokurorëve dhe gjyqtarëve, mendojmë që masat duhet të jenë më rigoroze se sa vetëm masat disiplinore, po ndoshta disa gjyqtarëve dhe prokurorëve t'ju ndalohet edhe veprimi në këtë fushë. Patjetër se është mjaft e rëndësishme që të ketë sa më tepër llogaridhënie të këtyre gjyqtarëve, një mbikëqyrje të duhur edhe të shihet se si po veprohet në secilin rast konkret. Këshilli gjyqësor i Kosovës pezulloi të hënën një gjykatëse të gjykatës themelore në Pej, e cila kishte shqiptuar 8 muaj burgim ndaj një personi të akuzuar për përdhunim të një të miture në qytetin e Gjakovës. Ky dënim nxiti reagime të shumta të organizatave që mbrojnë të drejtat e grave, të cilat e cilësuan atë si dekurajim për raportimin edhe ashtu në shkallë të ultë të dhunës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.